Ты так я тебя ляю. Duhet të hidhen pikërisht ata që nxjerrin këto ligje. Njerëzit, ata të cilët nuk e meritojnë që të jenë sot në këtë parlament. Prandaj ne sollëm Koshin e Plerave për të hedhur ata të cilët do të nxjerrin këto ligje. Është më se qytetare, është më se normale. Unë si njerëz u bëj thirrje të qytetarëve të bashkohemi, edhe policia shtetit në këto momente duhet të distancohet që ta lejojmë nismën apo shoqërinë civile sot që ka ardhur para parlamentit që të bëjë një veprim të tillë qytetar. Kaq kishon. Veprim kriminal. Kriminal janë ata që janë në parlament, që po votojnë një ligj antikushtetues, që po provokojnë një ligj kur të bie punë po veta ndër kontakt trafikuar Shqipëri. Le të vi, ministri i mjetisë që sot do të vinë me biçikletë, po vjen me makina luksoze për të ndotur mjetisë. Le të përgjigjë ministri për tokat që po ndodhen në Shqipëri, për gjithë ujrat që po ndodhen. Dhe pastaj le të vi të japi shpjegim. Në ka Shqipëria plera po jo. Shqipëria jo vetëm që ka plera, po Shqipëria po i di këto plera duke vrarë mes mundë kancerogjene njerëzit. Përse ne duhet të importojmë plera? Ku ne nuk po do riciklojmë dot plera tona? Ku ne nuk kemi lanë fije dhe në qytete më të mëdha, jemi akoma prapa mbetur. Ky është një veprim akt mafios, i këtij shteti kriminal, i përfshirë nga deputet, ku vetë ndërkombëtarë thonë se janë deputet, ku jetë aty e kalon midis drogës, vrasit, prostitucionit. A e dëgjua çfarë tha dje? Do të legalizojmë mashashin dhe prostitucionin. Ja, ky është ai parlament i fillëgju që sot po vret mbrapa në Shqipëri. Jeni në këtë protestë e cila është për ligjin i cili pritet të votohet sot, me gjasa do votohet, cili është veprimi juaj i radhës? Ne do t'i drejtohemi më njëherë presidentit të Republikës me shpresë se presidenti nuk do të bëhet palë me këtë ligj dhe nuk do të jetë në palën e atyre që mbrojnë plerat. Në qovë se presidenti do të miratoj, do të drejtojemi popullit shqiptar, do të bëjmë një fushat në gjithë Shqipërinë, ku do të kërkojmë qytetarëve shqiptarë që të firmosin për zhvilluar një referendum, i cili jo vetëm të kërkoj atyre nëse janë dakord me importin e plerave, por edhe nëse janë dakord që të vazhdojmë me këtë lloj sistemi, i cili i lejon politikanëve që tjetër gjë të premtojnë dhe tjetër gjë të bëjnë kur vinë në pushtet. Ndoshta ka ardhur koha që në Shqipëri të vihet pikpyetje i gjithë sistemi politik. Pra, në një nga ato çfarë ju parashikoni nëse miratohet ligji është edhe një fushat të themi kundër qeverisjes? Jo, një fushat kundër sistemit i cili është instaluar në Shqipëri, një sistem i demokracisë përfaqësuese, e cila nuk përfaqëson qytetarët, por përfaqëson vetëm interesat e një grupi të vogël njerëzish, cilët qëllimi kryesor kanë të maksimizojnë fitimet e tyre. Në kurrizë sigurisht të shëndetit të qytetarëve, të pasurisë së qytetarëve, të sigurisë së qytetarëve shqiptarë. Faleminderit. Çuna, kalojmë çik, marrim zonjën pak. Jeni bashkuar një protestë qytetare për 104-ën. Në mënyrë që ky ligj
tashmë të mos votohet dhe të mos rikthehet më, sepse është rikthyer tashmë 3 herë nga qeveria e ndryshme në parlament. Cila është arsyeja që jeni këtu? Arsyeja vetëm është që ky ligj që të gjithë palët e pranojnë, PD, PS, LSI, që është një ligj i keq, të mos kalojë. Nëse LSI-ja thotë të monitorohet nga shoqëria civile, do të thotë që LSI-ja nuk ka asnjë siguri që ky ligj siguron kontrollin 100%. Politikisht kjo, kurse për neve nuk e siguron as pak, nuk e sigurojnë dot shtete shumë të fuqishme. Holanda, nuk e siguron Italia që është mbushur me plera, jo Shqipëria, e cila shkelet me hapësirë ajrore nga avion që i thyet rrota, se ato tirët ne nuk i shofim. Kur në aeroport bëhet një banditizëm skandalos dhe as nuk ndodh gjë, kur në mes Tiranës vritet santua dhe nuk ndodh as gjë, atëre neve na thuhet, jeni ju shoqëria civile, urdhëron, neve do i fusim, juve gjëmoni nga mrapa. Kjo është talje, ne nuk e lejojmë këtë talje. Në qofë se sot jemi këtu, sot është hera e parë dhe e fundit që ne kërkojmë me protest. Nesër do jetë vonë. Unë mendoj që referendumi është e vetmja rrugë, për mendimin tim. Unë kam qenë gjithmonë e kësaj, por kemi mbetur deri këtu. Referendumi është e vetmja mënyrë për të zbrapsur këta plera. Një pyetje, zotë Shalë, si deputeti i cili e riktheu edhe njëherë ligjin për diskutim dhe për miratim, ka thënë që është një rritje punësimi, rritje industrisë ricikluese dhe nuk do ketë plera, por mbeturinat ricikluishme. Sa në dakord jeni me një gjithë të tjo? Po, jam shumë dakord me zotin Shalë, si që a i numëron 1.000, ose 2.000, ose 5.000. A i haron që spitale do mbushen me miliona njerës të smurë dhe po ti bëshe sapet, del shumë. Del shumë keq, dhe jo një brez, ose ky brez, por e gjithë Shqipëria do të mbushet me smundje, derisa do bëhet një depozit plerash të rrezikshme. Sepse vetë, ata e kanë thënë në kohë të ndryshme, që Shqipëria nuk ka kapacitete monitoruse. Nuk ka. Ata e din, dhe me gjithë ata janë të detyruar. Por mua janë të kapur. E din dhe janë të kapur, s'ka tjetër. Unë besoj që ata nuk do t'a kalojnë dot sot, do të mendojnë shumë. Ja, Edi Rama për shumë tani, për në mbush mëndjen, po para 3 vjetësh, a i me bujë të madhe tha që unë do t'a anulloj këtë ligjë, ka tram që më bëri Sali Berisha. Sot, thot, kemi, neve kemi, qeshin mileti. Ne, tani qatë themi. Shoqëria civile është kundër impozit plerave. Qytetarët janë kundër impozit plerave. Dhe është krejtësisht e qartë që Shqipëria sot dhe nesër nuk mund të importojë plerën e jashtë. Ka vetëm një arsye, se mafia i drejtohet vendeve si Shqipëria për të dërguar plera. Dhe ka vetëm një arsye pse qeveritë e vendeve si Shqipëria të dopta në standarde dhe të pamundura për kontrolluar ruajtjen e standardeve në përkufit e tyre involuntarë. Arsye është që njëve të partijë e kompërë. Mirë një qikë. Tani mbas 3 vjet
Do të shohim. Ka në një gjashmëri e edhe. Ti me kohë. Ka vajtër në kubo. Ako pas ka vajtër në kubo. E i bëjmë njerë ti. Ti rama. Ti jam aty. Sot i Tirana, sot ka mundësi që të reflektoj, të kujtoj atë që ka thonë 2013-ën, dhe që kanë votuar, dhe të lejoj që Shqipëria të eti në të rrugë.